se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Po me kë e ke Irini? Unë e kam me të gjitha sinjorinat që s'më kanë rezervuar këtë vit për dasmë. Lejë, se unë kam barruar. Humbja tyre. Po humbja tyre, pa tjetër. E ke rritë pazarin këtë vit, apo? Si shpirt? E ke rritë pazarin këtë vit? Kam rritë se jam imazhit Top Albanias. Janë rritë dëqmimet, s'ke fa. Kam rritë me një mi. Imazhit Top Albanias. Me një mi e kam rritë këtë qenë. Me një mi, moj, direkt kjo. Po po, me këta përrisi me edhe 10 miti, më thua mua. Kush është me i shtrejnë? Pa, ku di unë të... Jo, me ç'është kjo këngë dasme, sinjorina? Ka ndemi akshu këngë. E ka për sinjorina të tua. Dëgjoni, më të shtrejnët Fatmira paguet. Ma, mera, mer. Mer Fatmira? Po normal, se kotë s'prendër atë lejnë. Po si nani mirë si e ka. Të ta them. E ka... Ka rast edhe 10, kam dëgjuar për Sinanin. Shi. Po, po. Që nga në top. Unë pastaj ka rast e në bast, kërë më kërkojmë për i dikant, për shëmbull e risë qikë. Ua, Fatjeta. Vjeshëm për ala. Hajta këndoj njërë të keqen. Shi sa qesh, Kloj, mene. E di që nga prek kjo kënga. Ka, Kloj, deta ka nga i dram dashurie në basë, o jo, pa jo. Zemra se pranon realitetin. Wow, wow, 3-4. Sa herë ti ke dalë me tjetrën shehur. O, sot kesh kënga Jonidës. Krejt, krejt i kam ditë. Që di se ka mirë me burin. Por vetëm kam heshtur. Po ne tjerët? Kam heshtur dhe kam shpresuar. Se mi ti edhe ti mire ke me burin. Se dhe ti një dit do kesh ndryshuar. Pash dy syt në val. A e din sa kam duruar. A me ndove val, se jam e val. Dhe unë kam qënë e dashuruar. Pash dy syt në val. Sa vite. Ami, qketi, të vojtuar gjëra. Ua, pse ke qënë gjeloza, ke qënë gjeloza? Unë... Kam qenë piper, këmë i po të themë, kam pas të bukur burin shumë. Po, mimi, si mund të shihë të tjetër, Maxi, veç të jenë. Maxi, për mua, kam qenë VIP, kë në kone të gjatëgjit, mua, kë personaj, si e veri important të bërë. Dhe të njëtat flok e pasur që në atë ka. Të njëtat flok, të njëtat dhëm, të njëtat gjokë, se gjithë tjetër, nuk e ndryshuar fare. Tani, ndryshova se... Mi bëri gazi, shkëtë gjinjove, janë të me rëshkitje. Të modelin me rëshkitje. Jemi gati për një video tjetër njërë, shpejt, po, peser, po. Hem, kush vjen? Shkrepe, Alisi. Të apitosh bigun, sepse e para një shumë i bukur për të fituar. Ka bërë gja natyrat bukur, do dhe bigun, tani dy janë shumë. Pra, dy të mira në një dherë, si kur nuk rinë. Peser po për Egla. Ishte edhe një video tjetër ku i thoshte Heidit që Heidi ti nuk mund ta fitosh se ke një buzëqeshje shumë të bukur. Je, po, ja ke buzëqeshjen, ç'do dhe bigo. Edhe të drejtën ke bër Ariu këtu. Domethënë, bëj me mbani mend datën sot është 23 maj, un them 5 herë po për Egla. Çka ka ndodhur? Sa po i ta meritoni ti, je shumë i bukur meriton. Ti nuk meriton ta fitosh bigun se nuk duhet ta fitosh se xha e ke bukurinë. Po i thoshte dhe jashtë tek zona pishinës që je shumë i bukur meriton. Meriton një shumë i bukur Romeo që kemi. Moj, Jonida, në zbulon e gjemi për banorot, se i pelajve atje. Nga ta diun. A, të shtu zbuloj, u knajqa, me thëmë të drejtë. Kushtë të dajë në gjimë të mirë. Isha shumë ciklet, sepse ishte kjo frika që ishim live dhe mos në shpëton të në një gjithë që zduhet. Se zduhet informacion nga jashtë. Se nga të monin, me thëmë të drejtë. Po, po, shumë të legjë. Kushtë të dajë në gjithë kemi. Jo, ishte ciklet më shumë, pak ciklet fillimi me Eglën, se ishte dhe e para. Se do në të me folë, do me thënë shumë. Edhe tha, ka ishtë rëndësishme e këtë që do thuash. Ua, që e mirë është drekim pëlqemi. Ta bëndet me dy rupë supë. Kusht të pëlqemi më shumë? Na e si ishin, me thënë të drejten. Kusht të dhe energji më të edhe mirë? Pritën, më shumë kemi qesh me Heidin, me Julin, me gjithë e po. Me të gjithë kemi kalu shumë mirë. Kushtë i kishtë dhëmë të palara? Pra, jo, ishin shumë të mirë dhe mbanin arom shumë të mirë. Një tjetër moment që po nga të smonin, ishte Romeo që tha, ha, si është koha jashtë, edhe unë që i them super, se... Po nuk lejohet? Jo, po nuk e kapa në fillim farë, edhe Elona kështu,
se më, a i në veten e ti mund të merte si sinjal që Demek ti e super. Unë e kisha për kohën, me vërtes, jam qikë shu si dele në iher. Pastaj në sekund i them, është super, fiksi që keni ju të obori shpis. Keni djelu aty? Kemi dhe edhe ne për jashta. Po që ishte shumë nice situata. Po, interesante ka qenë dhe Lila, ishte shumë qef. Lila, për mua ti nuk meriton më të punosh në media se e shumë e bukur. Mund t'i lësh vendin i rinit. Po, më marr vetmi 5 herë po dhe unë për këtë. 5 herë po, po kemi tjetër video. Ta shohim. U bëm të trenë në një mund. Se kërkon një motra një vllaz. Po, ikë unë 12 vjet kam qenë vetëm, isha shumë rahat për shifin tim e disa se kërkoj asnjëherë. Sa? Fare për rahat princesh. Plasi mu. Çantën grahe. Plasi mu. Çantën grahe. Për gokër të shefit. Kemi dëgjuar që Heidi nuk ka qef të shkoj të shtëpia Romeot kur të dalin ti jetoj. Po, e ka thënë dhe këtë. Po, mua m'pëlqen se është sinqert, domethënë. Pastaj i tha unë do shkoj të takoj të mit, e kupton? Unë këtu jam, jo, ideja ishte që Romeo po i thotë që një fëmijë do qan sepse kërkon vllau se motor. Ti Lila ke qar? Kam qar kur kanë ardhur të tre. Me vërtet, kështu që Heidi, kështu që pesë herë po për Heidi Lila. Nuk e kemi fare me ju, por në të njëjtën kohë edhe e kemi në pjesën e dytë. Në pjesën e dytë të programit do të kemi Jofiel Koçon, është një astrolog i njohur i cili do lidhet me ne nëpërmjet Skype-it edhe do të parashikoj, duke qenë se jeton në Korçë, do të parashikoj se cilët do të jenë triumfuesit e mbrëmjes të sërtunës, mezi po pres. Po do shohim çik edhe si kemi hallet tona se normal. Do shofsh edhe për veten, kështu. Kështu live me do bëj këngë Floria apo jo se kam kaq kohë që e kam kërkuar. Më fal, po ta marri vesh gjithë dynjaja se ç'do ndodh me jetën tënde? Po ç'është problem ka? Unë liber i hapur kam qenë gjithë jetën. Nice. Okej. Okay. Jepi. Po do vemi fundit. Po ti, unë të them kujdes marshin ti ç'a shef? Shof marshin tim. Kujton se ke marshin? Po e kam këtu automatik. Po s'ka më rregulla kollodokun atë. Marsh i ashtu si është çelcika. Për flasin për atë gjën që mendoj apo më në fund Leila qelloi në shenjë. I ka datat tuaj të marshët automatike me apo i keni manual? Ej, nuk besohet, po që ngemi 5 herë po për Eglën sot. Nuk ti. Jo, nuk, ne gjithmonë kemi qenë 5 herë po për Eglën, ti. Ti ke qenë gjithmonë kundër. Ja, pra ka bërë batuta, kur bën batuta jam po. Kur rrisi shuk aty me turi të varme. Është presioni, presioni. Jam jo. Vajza, ju lutem. Oh, që të cita njëse, fillon kjo elegji, e fundit elegji, për Big Brotherin, për këtë finalet madhe, e filloj unë dhe pasta i Rinka. A, pa, po i vjen fundi, se cili bëri aj sa mundi, po në të tjerët, çdo bëj me jetën, pas të shtunës, si ta gjejmë veten. Nuk e di çdo ndodh me mua, apo që jam dhe goxha grua, si të shty kafen me Sofikën, pa folur një qik për dinamikën. Na shkuan pes në finale, më në fund, Egla ka hapsir në hale, po pak dit, e shioj këtë jetë, se pastaj ka halin e vetë. Nuk e dim kush do fitoj, kjo është e bukura në këtë loj. Sa herë le Dioni të thot një emër, ne të gjithë do bëhemi me zemër. Pas ashtu nës fillon jeta, po ashtu edhe dieta. Selam nam duke ngrën, e fillonim që të hën. Let fitoj kush të doj, se cili për tyre do ta meritoj. Ne në mbetet të presim një pik. Dritat kush do t'i fik? Ksenja Shoshaj. Sa u fut Ksenja në bimë.